Turqia ka ofër të sy. Atina ndërka që Francia dhe që yri mjetërën dhe ose rrasë në mëgjë, të të që dite, është. Këtë punë do të amare, nuk ka funksionë me tapi. Është një proces ko gjaj gjatë. Ko gjaj gjatë, ko gjaj përgjeqë, i pa që pritë, si e pinë ka përvojë në marë ko përshimit. Aty vesh do të jetë një proces i gradualitetit dhe i reverzibilitetit të toja në kohë. Po, mos periodikojmë të shta, të shta për përshkite e parë. Të edhe, të shojmë, po, vjen mirë që të kohë. Si në qofë të vëmin, po vjen mirë, që për e të këta dhe dy vëminve. Falenderoj. Me aqë përboj gjatë që të një dhe jëmë procesin integrimit evropian, pa tjetër që presim si qytetar tash nga kjo aspekt dhe nga perspektiva si qytetarë të mundës presim pa tjetër që proces integrimit e kopjanë të ashtaj. Një gjë që e kemi pas të mirë si opozita, si pozita, ka qenë që proces integrimit e kopjanë ka qenë që të një konsensus nacional dhe një prioritet. A të dhe shtë ndër? Top, da që është një pronsi shëqërore, shtetërore, dhe është proces komplementar, pozita dhe opozita të duhet gjenin gjuhën e përbashkët. Ato mund të kontestohen dhe të luftohen në agenda tjera, në dosje tjera, po integrimi evropian besoj që është e ngjitja, ai magneti i cili duhet të bënë konsensusin e domosdoshëm strategjik, sepse bashkimi evropian është e vetë një alternativë strategjike, ne nuk kemi alternativa lindore ose jugore, është perëndimi, është bëja dhe nëse që si pozita, si pozita, këtu bërë nuk ka dalime, po shpesë që procesi për shkojnë. Pas i kemi këtë pranin e medjave, ta bëj ashtu edhe po, pranqim, ta kemi pregadit besat e do moldera e për raporte tjera, mirë po. Falinderit. Shumë të kseta, ju përgjë të mbara, shumë të mbarë. Pandire shumë? Pandire. Pra, sot, si që patu, bë pranim dorëzimi i detyrës të postit të Ministrit për Integrime Evropiane, nga para arsja ime, Ministri Isha Dorata. Dhe unë mendoj se ky proces është një maraton stafete, i cili asë nuk fillon nga pararësja ime dhe asë nuk do të përfundoj me mua, po do të jetë një proces i gjatë, i rëndë dhe i përgjithshëm, në të cilin do të përmendim vetëm përvojën e shteteve tjera, ku asë një antarësim nuk ka ndodhë brenda mandatit të një qeverie, po është përcjellë në mënyrë graduale prej qeverinë në qeveri. Unë shpresoj se Kosova do të dëshmoj kapacitetin institucional, ashtu si që ka dëshmoj të rritash vullnetin politik për orientimin strategjik e Euroatlantik, dhe me një gjenerat të re të kuadrëve për eurointegrime, të pregaditura edhe në universitetet e huaja, dhe me përvojën e neve pak më moshuarve, besoj që do ta bëjmë një kompilim të mirë për të mirën e Kosovës. Shfrytëzoj rastin, këtëherë nuk do të flas shumë për atë çka do të bëj, por shfrytëzoj rastin që para mediumeve ta artikuloj një ide timen për transparencë dhe për llogaridhënie maksimale të sektorit të resorit tim para juve dhe përmes juve para opinionit, si dhe një ide tjetër që mendoj, planifikoj, të inaugurojnë një proces dialogu shoqëror për integrimet euroatlantike, pra një platformë në cilat do t'i takoj në baza mujore shoqërin civile, organizata fjo qeveritare, institutet, hulumtuse, think tanka, por edhe vazhdimisht në brifingje të regullta me ju gazetarët, sepse pa ju përkrahja e procesit do të mungoj. Mendoj se ka dozë të optimizmit të arsyeshëm që mund të shkojmë për para dhe
besoj që ne do të bashkëpunojmë. Ju ju kemi krah dhe ju kemi partner në këtë proces. Gospodine Rekl, kako ocenjujete novu poziciju, da kažem, Evropske unije prema zemljama Zapadnog Balkana? Juče, pomenuli ste malo për razgovoru sa ministrem. Po, sigurisht me ndoni për metodologjinë e re të Macronit, përkatësisht tashmo prej dje të Komisionit Evropian. Po, unë pak e thash, por nuk të shkojnë detaje, sepse mendoj që në njërën nga takimet e para me këtë platformën shoqërore me shoqërinë civile, ta diskutojmë, ta bëjmë një SWOT analizë, apo ta bëjmë një analizë parashikuese me skenare dhe me prognoza se sa do të mund të afekton metodologjia e re Kosovën. Nëse më pyetni në përgjithësi, unë do të thoja se vërtet në një anë duket se është një metodologji kushtëzuese, zvaritëse dhe graduale apo reverzibile e tërë procesit të zgjerimit, por nga ana tjetër ka diçka që nuk kishim strategjitë më parshme, e kjo është matshmëria e procesit me benchmarke dhe me kritere shumë të shumë strikte. Rrisia tjetër që bjen kjo metodologji është që pos Komisionit Evropian rritet pesha vendimtare e shteteve anëtare që në start të procesit, deri tash e kishim anasjelltës. Komisioni Evropian rekomandonte, por kur vinte në këshillin e dhjetorit apo të qershorit në këshillat e rregullta evropiane, shtetet anëtare mund ta bllokonin siç u pa edhe në tetor të vitit të kaluar me rastin e Maqedonisë së Shqipërisë. Ndoshta më mirë që nga starti të kemi një duet, ta quaj Komision Evropian dhe shtetet anëtare, në mënyrë që mos ketë më vonë befasira. Por këto janë çështje që do të diskutojmë, prandaj unë prej sot po hapi një diskutim publik shoqëror për proceset eurointegruese, ku çdo qytetar do të jetë pjesë e suksesit apo mos suksesit. Unë shpresoj të jemi e para dhe mos të jetë vetëm e rritë institucioneve shtetërore, po e shoqërisë në tërsi. Faleminderit gjithë.